Tre zakonet e përditshme që ju plakin syt. Të gjithë dermatologët thonë se lëkura përreth syve është më delikate dhe është zona e parë në fytyrë që jep shenjat e plakjes. Por janë disa zakone të përditshme që përdorin disa prej femrave që përshpejtojnë këtë proces, duke krijuar rrudha të parakoshme. Dermatologja tregon shkaqjet e plakjes së syve. Përveç se ekziston faktori gjenetik, nëse i rregulloni disa prej këtyre gjërave do të keni sy të çlodhur dhe të shndritshëm. Syzet e diellit nuk janë vetëm mond. Mosvënia e tyre i mban muskujt rreth syve të kontraktuar, duke u rrudhur lëkurën më shpejt. Fërkimi i syve është zakoni më i keq i ditës për plakjen e tyre. Është dhe rreziku numër 1, pasi krijon inflamacion. Të flesh anash nuk është lehtësuese, jo vetëm për qafën dhe shpatullat, por edhe për syt. Për më tepër ushtron presion vetëm në një anë. Dermatologët rekomandojnë fjetje në shpinë.